Mirëmëngjes njerëz të bukur, mirë se erdhën një tjetër vlog. Herën e fundit u pam në Malta dhe sot po shihemi në Veliboj. Kemi ardhur për të kaluar fundjavën këtu, ishte gjithçka last minute dhe këtu komshinët më duket pas ka një pom që bë ka shumë zhurmë dhe deri këtu e dëgjoj. Kemi ardhur në një hotel se mami i Hekës ka ardhur për të kaluar pushimet. Vjem pothuajse çdo vit këtu dhe ne menduam që të vim këtu të kalojmë pak kohë me të dhe Batu të kalojë pak me kohë me të. Dhe last minute kemi gjetur një hotel shumë familjar dhe me një ambient shumë të bukur jashta, ku Bato nuk po shkulet, po gëzon shumë dhe mezi po e marrim dhe në plazh sepse do të rri gjithë kohës këtu. Faktikisht ky hotel ishte surprizë sepse pavarësisht se është një hotel i thjeshtë, është shumë i pastër dhe ka një mikpritje shumë të mirë, shumë familjare dhe është një nga gjërat që ne vlerësojmë më shumë. Do t'ju tregoj një room tour, sigurisht siç bëj gjithmonë. Hoteli quhet Aleksi, do t'ju lë dhe kontaktet poshtë në caption, në mënyrë që nëse ju intereson ta gjeni me një herë ose t'i bëni follow në Instagram. Kam rregulluar vetullat tek Ela, sepse më ishin bërë shumë keq dhe tani kam zbuluar një mënyrë se si të duroj më shumë lamination, sepse muajt e fundit i bëja, por nuk më qëndronin fare dhe sekreti ishte që të mos i bëja me gel për vetullat pastaj. Domethënë kam bërë dhe thjesht i kre, nuk i përdor asnjë lloj gjeli dhe u bën 2 javë dhe janë akoma shumë të bukura. Ndërkohë kam veshur këtë kostumin, hera e parë që vesh një kostum me trëndafil dhe këtë ma kam dhuruar faktikisht dhe kam kombinuar me këtë fundin e zi që kam bler tek HM-ja. Ndërkohë po bëj një make-up shpejt të thjesht. Do përdor këtë lapsin e Kikos 05 që është Smart Eye Color, vetëm sa për t'i dhënë pak hije, se në plazh nuk është se kam qef ndonjë make-up. Ndërkohë po ju tregoj pak room tourin e dhomës që kemi këtu. Tani do t'ju tregoj pak hotelin ku po qëndrojmë, që quhet Aleksi, që ndodhet këtu në Veliboj. Kur pash hotelin Aleksi që ishte shumë familjar dhe kishte një kopër shumë të madh dhe çfarë më pëlqeu më shumë ishin breshkat, kishte shumë breshka dhe Bato, nuk e di, i dashuroj me një herë dhe tani nuk do të ngjitet në dhomë, do të rri vetëm me breshkat poshtë. Hoteli është i thjeshtë, por shumë i pastër, gjë që për mua ka shumë rëndësi dhe mikpritja është 10 vjetat. Ja, këtu është pjesa e fjetjes. Kjo faktikisht mund të bëhet për 4 veta, ne nuk do e përdor. Se e dini që Bato flen me ne dhe çfarë më pëlqeu gjithashtu ishte që gjitha çerçafat ishin të rinj dhe peshqirët ishin të pastër, të bardhë tamam. Tani këtu kemi një si tip tavoline me kondicionerin, televizorin dhe një dollap të vogël dhe më shifti mua që reflektohet. Ka dhe një kënd kuzhine që nuk bëse se do e përdorim, por për Baton që ham gjes herët, e din tashmë që zgjohet herët. Ja, me çfarë mund të keni të nevojshme. Këtu është banjo dhe këtu ka disa welcoming dhe disa informacione. Dhe gjithashtu ka një bar të vogël poshtë, që do t'ju tregoj sepse shihet nga balkoni, çdo dhomë pas ka balkon, që është gjë shumë e mirë dhe balkonat që kanë shumë të mëdhej. Dhe shikoni sa bukur, sa gjelbërim. Hoteli ka të përfshirë dhe mëngjesin që bëhet aty poshtë, por siç thash, baqa, breshkat dhe pastërtia janë pikat e forta. Mendoj që është një zgjidhje shumë e mirë nëse keni ardhur me familjen dhe doni një vend të qetë me gjelbërim dhe shumë afër plazhit. Ndërkohë Bato po vazhdon akoma dhe po përndjek breshkat poshtë. Duket se do na e marrin dhomë. Ja ke tregu mami peshkun? Po, shiko. A shikojeni breshkat? Këtu ka dhe peshk. Shikojeni. Tani kam zbuluar një si tip trick, ta quajmë. Kjo është nga Sol de Janeiro Glow Motion, këtë e kam marrë tek Her Story dhe kjo është faktikisht për trupin si tip highlighter, por që kam filluar e përdor dhe në fytyrë dhe jep një efekt shumë natyral. Okej, gjeni kush erdhi. Jep një efekt glow shumë të bukur, siç më pëlqen mua, të shëndetshëm dhe realisht duket shumë bukur dhe nuk e prisja. Do përdor dhe Endless Cacao nga Make Up Forever. Po bëhem gati, Bato. Nëse doni një laps që mund ta përdorni jo vetëm buzë, por edhe në sy,
kontur e tjerë, kjo është perfekt. Ndërkohë, kam vendosur SPF përpara, sepse ndoshta nuk e bëra si hap, por mos dilni pa mbrojtës. Dhe kaq ky është make-upi për në plazh. Do i marrë disa gjëra edhe me vete, por dua t'ju tregoj pak se çfarë do marr me vete. Dje kemi qenë në një plazh që quhet Ada. Dhe ishte interesant, do të vendos disa video të Bazditës që kaluam atje, se kemi arritur mbrëm Bazdite. Sa kemi bërë check-in-in, Batu nuk donte të shkule nga këtu, duante poshtë, u kënaq shumë. Por ne sigurisht do të shkonin të përshëndesnim mamin e Hekrit, me motrën e Hekrit dhe familjen e saj, kështu që e morëm, shkuam atje. Por edhe atje u kënaq shumë. Çfarë më pëlqeu ishte se kishte hapësirë midis shezllonave dhe madje takova edhe një vajzë që më ndiqte, më shihte vlogjet e mia në YouTube, që e përshëndes nëse më sheh sot, sepse ishte shumë e sjellshme dhe ka këto kohë po takoj shumë nga ju dhe më bëhet shumë qefi. Tregoj pak, e pat deri do t'i tregoj pak se si duket plazhi Ada, që ndodhet diku 5 minuta nga hoteli, drejt derdhjes së Bunës, që ka shumë qetësi dhe shezllonat që kanë shumë larg nga njëri tjetri, përveç se uji është i pastër, sepse në zonën qendrore atje të Velibojës ka shumë dyndje, më tha mami Hekrit, dhe kishin preferuar të vinin këtu, kështu që ja t'ju tregoj pak se si duket. Tani t'ju tregoj pak, Batos do t'i vesh këto, sepse nuk e di jam keni ndjekur në Instagram, por Batos ja kemi hequr pampersin. Nëse doni ju tregoj pak me detaje si qysh tek, por jo tani sepse nuk kam shumë kohë. Këto janë perfekte për fëmijët që kanë hequr pelenën. Dhe do t'ja marrë me vete sepse tani ka veshur ca shorca me t-shirt dhe do t'a lë ashtu, do të pastaj ato i marr si ndrim kur të kthehemi nga plazhi. Kam këtë kanatierën që ja vesh në rast se i marr me vete këto që janë me mbrojtje UV në momentin që është shumë vap, pavarësisht se do kthehemi në drek, dhe pastaj një t-shirt edhe një palbrek. Këto janë për momentin. Pastaj kjo është këmisha ime e bardhë që do ta vesh, të kapelen. Dhe për peshqira marr një në mikrofiber dhe këto të Batos, kjo faktikisht është shumë e mirë, është nga Disney dhe ka dhe kapuçin, është i madh dhe mund ta mbështjellësh kështu fëmijën, është si drejt këndësh dhe marr sepse kur e nxjerr në fund fare që e laj që ta kthej pak në shtëpi me pak rër, jo më shumë. Kam këto të dyja, kjo është një sarong që e kam marr mbali, ndoshta u kam thënë edhe herë tjetër, edhe këto tjetër një kam marr atje, janë shumë të lehta. Pambuk dhe thahen. Bato është bërë një llafazan. Këto letrat e largura. Kam këtë me bambu që fus telefonin lekët. Dhe do t'ju tregoj edhe disa kremrat për diellin që i marr me vete dhe që më kanë pëlqyer shumë. Kjo është me bazë bimore, ka brenda vaj kokosi, aloe vere, hapet shumë lehtë, mbron, është shumë hidratues. Është me 50 SPF dhe realisht ja vlen shumë, është i preferuari i Hekrit, është rezistent ndaj ujit dhe hapet shumë lehtë, nuk të lën atë të bardhën, sidomos e Hekri që ka mjekër, është Australian Gold dhe ja vlen shumë. Nëse doni një krem dielli plazhi që është me bazë bimore. Pastaj, kjo është e preferuari im, ja kam treguar edhe në Malta, kam marrë një pako të dytë, Instant Bronzer 30, është shumë i mirë, mbron, rezistent ndaj ujit, hidraton, jep lëkurë shkëlqim, ban aromë shumë të mirë dhe nxjini me njëri sidomos nëse jeni bardhë dhe doni pak ngjyrë të bukur. Pastaj kam mustelën për Baton, mustela 50, ja kam përdorur vjet, edhe si vjet ja kam bler, ja vlen bleni tek farmacit online në Tiranë sepse është gjysma e çmimit.
Pastaj kam këtë SPF stick që mund ta përdori në të gjithë fytyrën dhe në nishane dhe në buzë. Është perfekt nga Australian Gold dhe ky. Kërkohë që Bato po lëviz derën, kam dhe këtë. Kjo është Solar Dust dhe ndihmon që të merr një nxjerrje më të bukur, më intense. Nuk ka SPF, duhet ta aplikoni me SPF dhe fundit Cooling Mist që është po nga Australian Gold me acid hyaluronik, hidraton, qetëson lëkurën, mund ta përdorni për fytyrë, në truk, mban aromë kokosi, janë shumë të mira. Pastaj do t'i marrë dhe Bato kukit nga Hip që janë pa sheqer të shtuar me bazë frutash, do t'i bledet ca fruta dhe t'i kemi pastaj me vete se si dihet. Ju thash që nuk ka ngrënë shumë nga entuziazmi sot dhe Hungry Pack ves, Hungry Pack petulla, por e kishte mendjen të luante gjatë gjithë kohës. E thënë kjo do i mbyllim gjitha gjërat dhe do ikim se dhe Hekri u mërzit këtu dhe s'ka faj. Vazhdojnë akoma lojrat këtu, sepse realisht është shumë bukur. Nëse keni fëmijë, hajdeni, do kënaqen shumë dhe kanë vendosur dhe lodra shumë të bukura, plus breshka, plus ambienti, gjelbërimi. Nuk kam që të them, ju e dini se sa shumë mua më pëlqen këto vendet, sidomos kur e di që Bato kënaqet. Dhe shikoni kanë dhe lodrat nga Nojna, ku unë i kam bler Batos tavolinën e lojës dhe ja ku është dhe një tjetër tavolinë e Nojnës që është pak më thjesht, por prapë është shumë e bukur. Druri është shumë cilësor. Ndërkohë këtu është dhe ambienti ku bëhet mëngjesi dhe ishte shumë këndshëm, do t'ju tregoj edhe disa pamje nga mëngjesi. Sot vendosëm të vim tek njëjti plazh sepse është më qetësi. Keni parasysh që sot është e diel, është ora 10:30 dhe shikoni. Tani, Baton e lash me mbesat e Hekrit dhe me mamin e Hekrit. Edhe Rion e lash me nipin e Hekrit dhe ne po shkojmë tim kafe me motrën e Hekrit se kanë ardhur gjithë këtu. Do t'i tregoj pak se ku kemi ardhur për drek. Kemi mbledh gjithë faktikisht dhe jemi tek restoranti Familja që është dhe camping dhe është dhe park lojrash, se janë kënd lojrash për saktë, se janë fëmijët që po luajnë dhe ja ku është Bato me Atila. Ju tregoj pak për menun dhe ambienti që ka në mes të natyrës. Nëse vini në fundjavë, mos harroni të prenotoni, të rezervoni sepse që ka full. Gja ke marrë linguinja? Unë në shërë. Ta provuan ta shkapën e vjetë. Është ora gati 8. Unë kam zënë ngjyrën sot mëngjes dhe më kanë ngelur shenjat, kam bërë një make-up të plazhit dhe do ta postoj në Instagram, ndoshta kur dali ky vlogu do e shihni. Kemi ardhur sërish dhe mbas dite këtu, mbasi shkuam tek ai restoranti, unë çova Baton në hotel që të flinte pak dhe më pas erdhëm sërish këtu. Tani është shumë qetë dhe është shumë bukur. Mendoj që këtu në Velipoj, nëse do rrini, këtu është plazhi më mirë, ose për ndryshe do shkoni në Rjoll, ku kam qenë para disa vitesh, por nuk e di si është gjendja tani me ndërtimet. Kështu që nuk di çfarë t'ju them për pjesën andej, por mund t'ju them për pjesën këtu që ja vlen, keni qetësi, vetëm se në fundjavë rezervoni këto shtretërit shezonët para. Shezonët kushtojnë 1500 lekë, pra gati 500 euro. Ndoshta kushtojnë pak më shumë se qendra e Velipojës, por ja vlen sepse në qendër ishte një kaos total. Ndërkohë grupi Hekri, motra Hekrit dhe burri i motrës Hekrit janë duke lozur me letra, me një lojë që luhet në Kosovë dhe unë e mësova sot, pavarësisht se Bato pastaj një farë pike nuk është se mlas sepse shkoi te disa lodra që do t'ju tregoj këtu. Hyrja ishte 5 euro, paga shumë dhe mund të futesh gjithë ditën. Ishin për pak më të mëdhej, por Bato sigurisht o do futej o s'ka dhe me atë rast të futen gjithë niprit dhe mbesat e Hekrit dhe bashkë me Bato. Ja, grupi lojës
Shikoni çfarë është bërë këtu, është bërë nami, është bërë nami! Po sa tentova, po së përfundim. Po më thot Bekimi që vajzat po i musin. Po më thot Bekimi që vajzat po mundin djemt. Deri tani ka fituar Arbëresha, djemt pastaj vi unë, pastaj janë djemt. Unë edhe pse s'ka fitu, po duhet vi unë se s'bën. Okej, edhe kësaj fundjavë erdhi fundi pak a shumë. Ne do qëndrojmë dhe këtë natë dhe nesër do largohemi për të shfrytzuar sa më shumë ditën dhe për të ndetur sa më shumë këtu. Dhe një qerë me gjëra, sepse sigurisht rëra bën pis, por është më rehatshëm se sa gurat. Dhe të shkojmë tani të merremi me larjen e Rios, larjen e Batos, larjen e vetes, mbylljes valixhes, ose ndoshta mbylljen nesër të shoh. U lam shpejt si që ka finale e botërori dhe kjo është ndeshja e parë që shoh finalin, imagjinoni, po këtë muaj që kur jemi kthyer nga Malta ka ndodhur shumë gjëra, duke nisur nga rikthimi, duke nisur nga heqja e pelenës, nga protestat që kanë ndodhur në Tiranë dhe shumë gjëra të tjera, megjithatë do t'ju tregoj pak nga pak. Por është krijuar një ambient shumë i lezetshëm këtu poshtë tek Hotel Aleksi dhe jemi duke parë finalen. Kemi porositur disa pizza delivery, persona që menaxhojnë këtu hotelin, njihni një pizzeri që i bën të italiane me produkte italiane shumë të mira dhe na këshilluan që t'i porosisim, kështu që do t'ju them dhe si janë. Dhe tani po ju tregoj pak edhe atmosferë. Ja dhe Hekri. Dhe ja dhe këtu janë ullur të gjithë, fëmijat janë duke luajtur atje në fund. Ja dhe televizor. Kanë vendosur dhe një pishin të vogël për fëmijat dhe ja ku janë dhe fëmijat këtu. Dhe tani do shirojmë ndeshjen dhe atmosferën shumë bukur. Jemi zgjuar sërish këtu tek Hotel Aleksi dhe sot do largohemi. Bato mezi ka pyetur që mëngjes duke shkuar duke kërkuar breshka, thot zot domethënë sa po i pëlqen dhe nuk e di si do largohemi nga këtu se ai nuk po pranon as të hyjë në makinë. Ka qenë realisht një zbulim shumë i mirë ky vendi. Bato është kënaqur shumë edhe neve kemi ndetur qet, jemi ulur këtu, kemi parë Baton duke lozur, nuk kemi qenë gjithkohës vra këtej, vra andej siç bëjmë zakonisht ne me toddler dhe jo vetëm. Ne u nisëm me shumë keqardhje sepse do ne vazhdonim që ndronim atje. Dhe i po thosha Hekrit, jemi nisëm këtë fundjavën last minute pa pritshmëri fare dhe kemi kaluar shumë bukur dhe hera e parë që nuk vim të lodhur se duke qenë se ishte ambienti që mund ta linim Baton të lodhte, ne nuk u lodhëm aq shumë, që është gjë shumë pozitive, por u kthyem sot mëngjes me shpresën që nuk ka trafik, por duket qenë se është sezon, pas ka trafik. Jemi këtu në Lezhë, edhe po shihja Baton se lëshoj një zë, thash mos po bënte kakën këtu, një zë Gjelino, po jo, po kollitej. Dhe po flen gjumë. Do me thënë bën që të flej gjumë 5 mëngjesit dhe mos të zgjohet dhe na mërzisi neve, të na lë me fjet gjumë.